Radio Fabio Doni. Thank you.
Ağlalı boy
피어내 벗어져 내 권한아 미약초모밤에서 이세감에 억울하여 권하여 Bismillahi Rahmani Rahim. Po bojmë kurorëzimin mes dy trive Elvirit dhe Afedis si mas regullo dhe dispozitave qëllate në branim këtu edhe të dëshmitarve. Durata e kurorës mejri është 3.000 euro. Pra do të fillojmë me vazhdimin e ledzimit të deklaratës. Do të lezojmë një pjesë nga Kurani, do bojmë duan dhe jurojmë martesën. Atëherë, filloj me juve. Unë Elvir Bojku. Po kurorëzoj. Afërdita Tagani. Dhe nga këtë qast.
Dhe nga këtë qast, në frymën e dispozitave të shëriatit, në frymën e dispozitave të shëriatit, e pranoj, për bashkëshorten, time ligjore. Këtë deklarat, dhe pranimin tim, e deklaroj, me vetëdije të plot, dhe si pas vullnetit, dhe zgjedhjes ime të lirë. Lumë, të shmektarë të keni një gjuhë, po ashtojmë. Ona Fërdita Tagani, Bojku për isa të po, po e pranoj, Elvir Bojkun, dhe nga këtë qast, në frymën, e dispozitave, të shëriatit, e pranoj, për bashkëshortin tim ligjor. Këtë deklarat, dhe pranimin tim, e deklaroj, me vetëdije të plot, dhe sipas vullnetit, dhe zgjedhjes time të lirë. Dëshmitar të keni dëgju, tash këtë që a keni të deklaru, këtë edhe me në nënshkru. Pa. Tash pëndoni. Këtë në nënshkru? One? Pa. Këto? Këto, ha? Pa. Më të më shikar të njerë. Shikar të shkru. Disa më duha, një duha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله قالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير صدق الله العظيم آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أهل النكاح وحرم الصفاح والصلاة والسلام على رسولنا محمد الذي قال النكاح سنتي فمن لم يفعل بسنتي فليس مني Falënderimi qoftë Allahut Gjendëshanuhu, i cili e ka lejuar martesën dhe e ka ndaluar jetën intime pakuror. Mëshira dhe shpëtimi qofshin mbi profetin ton Muhammedin alayhi salam, i cili ka thënë, martesa është tradita imja, andaj ai që nuk vepron si mas të dritës sime, nuk është me mua. Amin. O Zot, bëje këtë kuror të martesës të bekuar, të sigurt, dhe krijo në mes këtyre harmoni, dashuri dhe vendosshmëri dhe largoj prej këtyre dyve mos pajtimin nga tresat dhe largimet. O Zot, bashkoj këta dy, ashtu siç i ke bashku Ademin me Havan, Muhammedin me Hatixhe Kubran dhe Aliun me Fatimen. Amin. O Zot, dhuroju këtyre dyve jetë të gjatë, fëmijë të mirë dhe furnizim të gjanë. Amin. O Zot, në adhuro nga familjet dhe fëmijet tanë kënajsi, plot lumturi dhe në bëj prijes të njerëzve të devotëshëm. Amin. O Zot,
na bëj neve dhe pasarësit tanë zbatues të rregullt të namazit, o Zot, na i prano lutjet tona. Amin. O Zot, na fal neve, na i fal prindit tanë dhe të gjithë besimtarët në ditën kur do të japim llogari. O Zot, na jep të mirën këtë botë dhe në botën tjetër dhe na ruaj nga zjarri i xhenemit. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin al fatiha. Trashigofshi. Shigofshi, plaksi bash, ulime, plaksi bash. Shëtë në qiftin të dëhërë. Edhe mësë. Samo kurna kada nosja e marshava, e marshava, e saj bubo korena kada nosja, marshava, e marshava. E mazala, mazala, ali se li nosa sajde? Ma shalla, e marfaj me vitin e tonë, ma në
bir sana, bir sana. Haydi bir yani haydi. Aşkına masala.
Ishalla të rëshikohni, ju mu shë shpia me nipa e me mesa gjithmonë për gëzimin familjen e ndëruar. Of
famam, o zamak zamak u i barde, of, o famam. Bucuroșia e mea.
pas na pas na fa Qikat me të hire, na na me shubla Mat miren për nuse, e pas na pas na fa Thank you.
kam për ty. Emrin tëm dhe shkruj me arë, lëmë si unë që ka shahë me si. Snis e që me përhan më parë, rejta shnis që kam për ty. Emrin tëm dhe shkruj me arë. Nuk ju kishim dit.
bakshish, bollësht ju me ardh në këtë zim të shpis. Ajde, okay, sajde.
Thank you.
Thank you.
e bukur, pak të dalës të me shumë, dhe bukur i ka një është të zërë për përdojnë një vërë. Një të një sëpërkim së nama të një. E bëjna dalëse, o me shqivete, martër e desja, një pide vete. Yeah.
njëti të shëndetit të ditë, i të shuar fatë në rrishë të mitë të tyre, po shëtë të shkojme ka me sa që shqipë me ju, a kemi se të dalë që të kërën të shkojme ame, dhe të kërën e vremen së në bukë të fatë, a shtë të rështu shumë një kemi. Okay.
Ne është më të rëndë të njëri të rëndë misli. Misli të rëndë që të misli të rëndë pa të gjene. Ani bunë, në të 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 rëndë e faqë që vishë të të këtire pa shëtore. Në të rëndë e faqë që vishë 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 të rëndë e faqë. Oh, my God, I'm not the same.
Is
sei fondi di su, perché il panno manda qua, e si coi al piede giù, da non posso a venire qua. E mi sto per la scuola di te, in giro non è andato qua, un marco ma un mercite, mette di morsi in mia ciò. Yeah.
Ima